Në kushte të rënda për jetë, pa shtëpi të rregulluara, banojnë shumë familje me asistencë sociale. Megjithse nuk pranojnë të flasin para kamerës, brenda këtij viti në derën e kryqit të Kuq kanë trokitur mbi 200 familje për të kërkuar ndihmë. Çdo ditë furnizohen familjet nevojtare me veshmbathje. Tash në kohët pandemisë pak më pak kemi, për shkak se kemi një shkresë prej Ministrisë Shëndetësisë që virusi vartet edhe përmes rruga. Edhe komisioni çdo herë u dal edhe del. Në pandemi kemi pas përkrahje shumë, sidomos prej Federatës Ndërkombëtare, Komitetit Ndërkombëtar dhe UEC-ve të ndryshme. Por jo të gjithve shpeshherë mund t'ju dalin në ndihmë, madje edhe ligji për skema sociale në Kosovë i përjashton nga asistenca sociale shumë familje, të cilat jetojnë në kushtet e rënda ekonomike, derisa krijojnë të hyra përmes një page. Ne kemi disa pyetje që mas pari i bojnë formularin tonë, nuk duhet familja me pas social, nuk duhet me pas persona madhore, se nëse një familja ka një person të rritin, atëhera edhe kushtet duhet me lypun, tregun e punës, se cili familjarës. Ditë më parë, Ministri Financave Hekuran Murati, në kuadër të pakos së ringjalljes ekonomike ndaj pandemisë COVID-19, tha se mbështetja 3.2 për pensionistët propozon darjen e 30 milion eurove në ndihmë të skemave pensionale. Këto pagesa me nga 100 euro shtesë për skemat sociale do të fillojnë nga java e ardhshme.